Unë kam ardhur, jam bresi pari e migrantve, të ardhur në 1991. Do më thënë i bje që pas 32 vjetësh të rojmë dhe të punojmë dhe të ngrejmë jetën tonë në një vend i cilin është bërë atë dheu i dytë. Në qofë se do më pyesnit se qesh për ty Greqia, do të beja krahasimin e nenës me njerëkën. Do më thënë, brezi jonë është brezi që u linë në Shqipëri, nëna jonë është Shqipëria, e cila nuk në mbajti dot, nuk në rriti dot. Dhe në ube Greqia, ajo njerëka që t'i dha të gjitha, to zgjedhje, ashtu si që është bërë thirje, gjithë komuniteti shqiptar duhet të mbështesi dhe të votoj të gjithë pjesën e majtë, e cila përfaqësohet nga partitë të majtës, PASOK, Partia Komuniste dhe partia bazë që e përfaqëson Aleksi Tsipras, Siriza. Çfarë pune bën këtu? Pra shitja, a kemi vaditja, korribar, ata bëjnë, që bëjnë. Fiton mirë? Pa, fitoj të më ditë ditë, ja, si e shis, fiton. Ko e shitë rrishë, së tjep një vitë lekë. E sa vjetë të bënë në Greqi? 30 vjetë. 30 vjetë? 30 vjetë, po. Kur të ardhë? Kemë 98-ën. 1988. Po, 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 po. E ke marrë dokumentat? Dhe gjitha, dhe gjitha. Në regu zë gjitha. A jo. Se? Stua, së më gjemë. Po, nuk do të vetaj, po. Po. Qfar kanë më shumë problem këtu emigrantët shqiptarë? Problem më shumë kanë në ankesat për punë e pensioneve, për kërësorja, punë e pensioneve, kërësorja. Edhe për dokumentat që zvaritin shumë.